nëse do me ndërtu një firmë me standarde të mira, me pas një 4-500 mijë mas pak, për 100 krejt lep qumshtore. A bën pare shpejt. Pare shpejt nuk mundesh e bëhtë. Mundesh me pas një jetë komode të mirë, tu punu, tu bo pare, tu zhvillu. Çdo fitim është investim këtu. Çdo fitim duhet investim. Çdo investim përkthehet në fitim. Ta shumë ma lehtë me punu, realisht është ma lehtë. Shumë ma lehtë, ma lehtë. Që vetëm me dal jashtë. Kërkun sfitohet parja letë. Po edhe atje do të më punu. Atje nëse s'punon, jetë një social nështë ku ta dijone, po ku të punoj shki. Edhe këtu edhe atje nështë, po si në vend tonin kërkun se ki ma mirë. Unë për vetë, jo më lom krejt, Gjermanin krejt, jo se fitoj shumë nështë, po nuk është ajo liria, ajo knatësia që e kom këtu. Për dikan është parja është gjithçka. Për mu, parja është diçka që na kryjm punë, por jo që ta jap knatësi. Knatësin të jap familja, puna. Elver, tash jem firmën tonë këtu. Sa krejt lop qumshtorit? Kemi dikon prafësisht 7 krejt lop qumshtore. Dhe 7 krejt lop edhe sa njerëz kujdeseni për tu, domethënë, je ti? Unë 2 vllazit, nana, gruaja, edhe kemi një punëtor sezonal, çdo kur na duhet, se pak është edhe problemi këtu që nuk kemi punëtor për firmë, këtu është shumë problem. Nuk dojnë në punu bujqësi, nuk e di pse, edhe pse pagat janë tash shumë më të mira se në sektor tjerë, pagesat, po përtoj këtë punë e punu, se s'kanë vullnet. Realisht më karo me bisedu me shumë nështë fermer, qoftë edhe të mdhaj, por edhe prej aty në që i nevojitë dikush, do me thonë, pse s'po janë shumë të interesu me punu këtë punë? Ti po thu që edhe pagat janë shumë atë kënaqshme dhe shumë atë mira, po mendimi ytë, unë realisht mendoj që se cili prej neve është rritu e pas nështë një lopë të shtëpia dhe të e ditë pak a shumë që shkajnë. Po pse s'pedojnë shumë pjesën e blegtorisë dhe bujqësisë? Ani pse është shtylla dhe është baza e një shteti? Në shtetit, po. Elver, unë kam bisedu me shumë njerëz që realisht më kanë tregu që ka nevojë nështë për punëtor, pagat i japin shumë atë kënaqshme se në sektore tjera, po nuk dojnë me punu blegtori ose bujqësi. Pse ka orë këtë ditë? Pse është kaq vështirë me gjetë një punëtor që merret nështë me këtë punë? Këtë tash është kjo propaganda që vetëm me dal jashtë. Po kanë dalë edhe disa në di këtu, ku ishi bashkëmoshatarët mi, po janë kthy, s'kanë mujtë me bokur gjë. Siesin 200-300 euro atje, krejt i merr 2000 euro, 1000 euro banesa, ushqimi ata tash edhe kështu kur tek është 200-300 euro siesin. Tu i merr 700 euro, 500 euro jesin këtu. Po nuk e kuptoj ato pse i gjithë ky propagandë me dal jashtë, nuk e di pse njerëz parë tonë kanë sakrifikuar shumë, kanë sakrifikuar veten, jetën, vetëm me pa Kosovën lirë edhe zhvilluar. Se janë zakonisht to që vinë është me kire pak më të mira dhe këtu edhe që shpothuti janë dhe propaganda, se cili e din që parja let nuk fitohet asë në Kosovë asë atje. Kërkun s'fitohet parja let. Duhet me punu, po nështë për një jetë më të mirë se cili. Po a mundet me adol, me bo pare dhe me bo një jetë stabile si pas te edhe në Kosovë? Po edhe atje do të me punu. Atje nëse s'punon, jetë një social nështë ku ta dijone, po ku të punoj shki. Edhe këtu edhe atje nështë, po si në vend tonin kërkun se ki ma mirë. Unë për vetë, jo më lom krejt, Gjermanin krejt, jo se fitoj shumë nështë, po nuk kum pas mundësi shumë mundësi me dalë. Do kënë edhe më kone për Evropë, do kënë Hollandë, po Hollandë, Gjermani, gjithë ka më kone, por nuk mu ka kapë kërkun, një më kone vetë si vizitor. Kështu që nuk është ajo liria, ajo knatësia, që e kom këtu. Edhe për respekt për ty që nështë ta e ke pos mundësin edhe i ki edhe sot mundësin, po ty as me ta dhoni rrugë nështë ta 5.000 euro në muj stabile, kështu nuk e lenë punën të mbujtësi edhe në blegtori me shku jashtë. Për dikan është ta parja është gjithçka, për mu parja është diçka që na kryjm punë, por jo që ta jap knatësi. Knatësin ta jap familja, puna, dëshira me pas vullnetin e punu, edhe këtu janë
ato që unë i mendoj që janë më të mira për mendimin tim, për mua. Secili njeri tek e fundit. Tash gjithkush e ka dëshirën e vet, mendimin e vet. Kërkuj s'mundesh më imponu një punë që nuk e don. Që mësu nashta, po shqyr që ka dita me zgjedh, unë jam i kënaqur që tash u pak më mirë, është më lehtë çdo sen kur kem punu me mjete më primitive, mjete të vjetra, si të them, po realisht jem lo më shumë, po kem pas vullnet më shumë. Tash po mdoket se më shumë lehtë kem punë, shumë atleta i kem punë, po vullneti pak më nuk është që shokon. E pse po mendon kjo nashta që herave të po mendoj viteve të kaluara kena pas mu mirë me bujqësi pak si ma detyrueshme dhe... Po ajo mendoj që është konë puna pak ma detyrueshme se ndoshta s'ka pas puna të me zgjedh. Si tash që ka. Tash ka punë pak ma shumë me zgjedh, po pi zgjedhin këto punë që janë ma të lehta. Bujqësia është ndoshta pak ma e onë, po është pak ma kënaqësi me punu në bujqësi. A mendon ti që bujqësinë edhe blegëtorinë nuk duhet njeri me synu veç parën e shpejt, se nëse e synon veç ato dështon? Dështon, gjithmonë apo. Të dash mas pari punën, bujqësinë, blegëtorinë, tani marrët e parja. Tash po njëse do të pjesa e dy të firmë, sa tu? Po, që sistemi mbyllur, sistemi lidhur. A mundesh me më tregu pse ndoshta disa i libra, disa jo? Po, me këto kem fillu, me këtë sistem kem fillu, në 2013 e kem ndërtu këtë shtallë. Edhe janë mësu, ndoshta? Jo, se janë mësu, se ma mirë është sistemi lirë, po kushtet janë konë qashtu në atë kohë, që s'ke mujt me ndërtu ma të madhe. Realisht edhe ajo si aneks anej, sistemi lirë, po në ta me në afert shpresojmë që ta ndërtojmë një firmë në standarde nashta A e keni asyne me Elver? Patjetër. Me rrit nashta shumë nunin e tyre dhe pse jo? Patjetër kem pas synimin, kem synu edhe me apliku në grande në Bashkimit Evropian, po si s'dihet ka stagnua i projekt që 4-5 vita sa po di. Edhe nuk ka ma grande të Bashkimit Evropian. Grandet e Ministrisë së Bujqësisë janë deri mos ta ndeni 100.000. Nëse do me ndërtu një firmë me standarde të mira, bashkëkohore do të me pas një 4-500.000 euro mas pak. Për 100 krejë lep qupshtore. Shumë këgja e madhe. Është shumë këgja e madhe që edhe me morë kredina është pak shumë e madhe. Shumë e madhe. Edhe sidomos kur po i kemi disa nga problemet, për shembull fermerët e keni pas problemin edhe që është ul çmimi i qumshtit. 3 muaj e kemi edhe çmimin me zbritje që është në kostet prodhimit. Realisht vetëm sa me ekzistu. E pse ul çmimi ka? Nuk e di tash sa do të na ndihmon Ministria e Bujqësisë në këtë rast, po ky vit është një ndim ndër vitet e ma pa profitabile dhe ma të mundimshme për sektorin e bujqësisë. Realisht është edhe njëri kur e mendon që mundet me rrit numrin e keq, kjo e mendon pak edhe këtë pjesën që a ka treg mjaftueshëm. Po na për treg se kem pas problem deri tash, as nuk mendoj se do ta kem, po ka probleme që po përdoret shumë në produkte ushqimore, po përdoret shumë vaj i palmes, me këto yndyrna bimore, jo shtazore, ato përpengojnë shumë produktin që ka përbomje me shtazore. Elver, tash shumica e njerëzve që nashta i shikojnë disa intervista dhe nuk e dëgjojnë nashta deri në fund se janë drejt e fitimit duhet shumon. Shumë. A mendon edhe ti që duhet pak me dosht bujqësinë edhe blegëtorinë për me bë këtë punë dhe jo me menu nashta veç fitimin e shpejt? Kjo pyetje që ndodh shpesh isha nëpër emisione që a bën parë shpesh. Edhe shpejt. Parë shpejt nuk mundesh të bëhet. Mundesh me pas një jetë komode të mirë, tu punu, tu bë parë, tu zhvillu. Çdo fitim është investim këtu.
çdo fitim duhet investim. Çdo investim përkthehet në fitim. Ashtu do me thonë funksionon. Ashtu funksionon ky zgjidhje. Asgjë nuk arrihet mëna ditës. Jo, asgjë nuk arrihet mëna ditës, as muajve, po me vite. Me vite, do me thonë deri t'janë puna Janë që plot- me pos. Janë diku plot 26 vite në këtë punë. 26 vite janë. A mundesh me thot tash që nashta ke arrit me një fazë që e bën një jetë rehatshme me familjen tonë? Po normal, na për shtatë kem punu shumë, po për me arrit deri këtu. Edhe do Tani, volim. realisht edhe kem rrit pak, ja kem rrit punën vetit pak, po ja kem zvoglu me makineri kënej, me pajisje bëjtësore, ma të sofistikume, ma të mira. Ta shumë ma letë me punu, realisht është ma letë. Shumë ma letë, ma letë. Për shkak se i që bëm edhe pajisje. Kjo nuk është vetëm që është puna ma e letë, po prodhimi është ma i mirë, ma produktiv, edhe e mrim me kohë, çdo san me morë në kohë duhur. Lupa ushihet me çka ushihet për marrë dejtë qumshti mirë. Masi jem edhe këtu në vend ngjarjes me na shpjegu dejtë pjesa se qysh përcillet qumshti atje edhe me na tregu plasin e qumshtit, nëse ka mundësi. Po këtu si të shihet janë shumë kombinu me shumë ushqime. Është silazhi i mistrit, silazhi i barit jongjës, si thojmë na, është koncentrati që qitet këtu. 3 berë, si thojmë biraris, berë si birre, Që me ka do edhe vitamina, po, kasht, o lupën- shumë edhe sanë lupën tjera, ashtu po, me që me prodhu pas, qumshtin, po me pas një prodhim më të mirë dhe më të cilësor. Ti je një ndër prodhuesit të qumshtit, që sa litra qumshti prodhen ditë, që i Po i prodhojmë dikon prej 1000 dhe 1200 tani, për momentin. edhe i të shdoni të më thonë Me marrëveshjet qëmshtojmë, e? po kemë marrëveshje me qëmshtojmë vita. Po realisht që disa ditë kem pas shumë probleme, e kem derë edhe qumshtin, e kem derë, e kem falë ma shumë, por e kem arrit një marrëveshje të përkohshme mes Ministrisë Bujqësisë dhe fabrikës tonë vitës që e dorëzojmë qumshtin. Humbjet kanë qenë shumë të mëdha, pa diskutim për shkak Hum- se do po. të thonë me i prodhu 1000 deri 1200 litra qumshtë në ditë ti edhe s'ki ku e qenë. Edhe jeni detyru me fole, jeni detyru nështë edhe me Ashtu. derë. Edhe këtu se keni po Humbjet- prej qefit. Humbjet janë të mëdha, po është humbja më e madhe është koha, se kohën mas nuk mundesh me kthy. Kjo ka më reflektu edhe mas tani. Edhe në të ardhmen tonë që na duhet me prodhu tash për vitin e ardhshëm. Tash mendohet nëse nuk kemi farë ndihmë nga Ministria e Bujqësisë në të ardhmen, me na kompenzu këtë dëm, na mujmë me konë vitin e ardhshëm shumë keq. Shumë keq. Se na cekëm edhe më herët që gjitha punët dhe gjitha krizat kështu në bujqësi me një sektor ose mbledhtori janë të lidhuna me njëna Krejt, tjetrën. zinxhir. Edhe s'bën njëna pa bo tjetra, kështu që po shpresoj që ka më u rregullu ky problem. Dishta me të pyet pak, e keni pas një shtallë të vogël, tash jeni me një shtallë ndoshta pak më të madhe. A keni pas ndihmë prej Ministrisë Bujqësisë apo me mjeteve tanoke e keni ndërtu këtë firmën këtu ku jemi? Po normal që na gjithmonë kemi përfitu në subvencione, me subvencione im shku tu zhvillu, edhe për fitimit normal, qaj se ka qenë fitimi i vogël e i madh, që tu e kemi investu krejt. Edhe kemi përfitu një grant vitin e kalum, diko 19 krejë lëpë qëmshtore.